nuk do të ketë lehtësim dhe asgjë të masave anti-Covid. Kryetaria e Komitetit Teknik të Ekspertëve Mira Rakacolli thot për A2 CNN se edhe për disa kohë do të mbete në fuqi kufizimet aktuale. Shifrat që kemi ne sot, pavarësisht janë të qëndrueshme, pavarësisht se të janë turuar, nuk diktojnë për sot, po them, ndonjë ulje, ose ndonjë ndryshim masash. Të shohim se çfarë do na tregojnë ditën e vazhdim. Për kryetaren e Komitetit Teknik, lehtësimi masave varet nga ambulesa vaksinale popullatës. Rakacolli tregon se të rinjt në vendin ton janë grup mosha me nivelin më të ulët të vaksinimit anti-Covid, njerëz rrezik për përapjen e koronavirusit dhe mutacioneve të tij. Vaksinimi ka lidhje me shifrat. Po urit vaksinimi, patjetër që do ulen shifrat dhe patjetër që do ulen dhe masat. Pra, po të kesh më shumë vaksinim, patjetër do kesh më pak të infektuar, të smurë në spital do t'i kesh shumë më pak, numritve të humbura do t'jetë thuaj se fare. Kështu që kështu është lidhja vaksinim mas. Edhe pse nga epidemiologët po flitet për fundin e afërt të pandemisë, zvendos ministri e shëndetësisë e sheh me skepticizëm. Por derisa ka virus, vazhdon të ketë virus në qarkullim, asnjëherë nuk mund të themi që jemi në fund të pandemisë, sepse dihet që virusi pëson mutacione. Dhe praktikisht i kemi provuar, në këto 2 vjet kemi provuar disa mutacione të virusit. Nëse Omikroni tregoi që vërtet ishte më infektueshëm, por ishte më i lehtë për sa i përket shfaqjes së simptomave, nëse ndonë një mutacion tjetër të ky virus, nuk dihet se do të shkojë më për mirë, por mund të shkojë dhe për më keq. Ende nuk dihet nëse Omikron do të shënojë fundin e pandemisë së koronavirusit. Ndërkohë, të dhëna zyrtare aktualisht tregojnë dobësimin e valës Omikron me uljet infektimeve dhe të shtrimeve në spital.